Të nderuar zoti ministër, të nderuar përfaqësues të mediave. Policia e shtetit në bashkëpunim me institucionet e tjera që i ngarkon ligji për garantimin e sigurisë së nxënësve në shkolla, jo vetëm sigurinë fizike, por edhe atë shëndetësore, si dhe për të krijuar një ambient sa më të sigurt për zhvillimin e procesit mësimor. Prej disa ditësh janë implementuar një sër qasjes të reja lidhur me masat e sigurisë në shkolla, nisë e ndërmarrë nga Ministri i Brendshëm. Njëra prej nisëve të paketës së re për sigurinë në shkolla është intensifikimi i luftës për të parandaluar tregtimin dhe shpërndarjen e lëndës narkotike pranë ambienteve të shkollave, blogjeve të banimit apo përdorimit të tyre, nga nxënës apo pjesëtarë të komunitetit që mund të bien viktime shtetërore që ushtrojnë këtë veprimtari kriminale. Që nga fillimi i vitit, policia e shtetit është fokusuar në studimin e fenomeneve kriminale që shqetësojnë sot shoqërinë, opinionin publik dhe familjet tona. Një ndër këto fenomene është veprimtaria e grupeve kriminale në fushën e shpërndarjes së lëndës narkotike, e cila sjell përfitime të shumta për to, por cënon jetën dhe shëndetin e brezit të ri. Për këtë prioritet mallor, jemi sot këtu së bashku me Ministrin e Brendshëm për të bërë prezent për ju dhe nëpërmjet jush për publikun rezultatet e mega operacionit barkontar të koduar Tempullit për goditjen e fenomenit kriminal shpërndarjes së lëndëve narkotike në afërsitë shkollave, në lokale, bare, restorante, bllokje banimi dhe tjerë nga grupe kriminale apo individ me precedent kriminal. Me lejoni që para se të bëj prezent rezultatet e këtij mega operacioni, i cili është zhvilluar në të njëjtën kohë në të gjithë territorin e vendit, dua të theksoj se policia e shtetit, që në fillim të vitit ka hartuar një plan detajuar masash, kryesisht për shkollat, disa nga komponentet e këtij plani masash janë siguria e shkollave, garantimi një procesi të jetë mësimor dhe lufta pa kompromis ndaj fenomeneve kriminale që kërcënojnë brezin e ri. Gjeje rastin sjell në vëmendje qytetarëve punën kolosale që është bërë në drejtim të bllokimit dhe sekuestrimit të sasisheve të mëdha të drogave që do të shpërndaheshin në tregun e brendshëm në sasisha të vogla. Këtë 8 mujor janë sekuestruar 829 kg kanabis, një pjesë e saj e përpunuar në formë çokoladë, 61.5 kg heroin, 15.5 kg kokain dhe 5.2 kg ekstazi. Gjatë 8 mujorit këti viti, nga strukturat vendore të policisë, janë referuar në 170 hetime proaktive për veprën penale prodhim dhe shitje të narkotikëve dhe trafikim të lëndëve narkotike, nga të cilat në bashkëpunim të ngusht me prokurorit respektive, janë finalizuar 38 hetime proaktive. Gjithashtu në kuadër vlerësimit të informacioneve të marra nga strukturat operacionale të policisë, janë finalizuar në kushtet të flagrancës 116 operacione me përfshirjen e 2-3 persona si pjesë e shpërndarjes, rezultati i punës patrullave të përgjithshme dhe repartit të Shqipojnë. Për këto hetime dhe goditje janë arrestuar, ndaluar dhe proceduar në gjendje të lirë 1.541 shtetas për shitje të lëndëve narkotike në afërsitë shkollave, në lokale, nate, bare, bllokje banimi dhe zonat bregdetare përgjatë sezonit turistik. Krahasuar sasive të mëdha të drogave të forta apo të kanabisit, gjatë operacioneve janë sekuestruar mijëra doza kokainë, heroin, ekstazi, metadon, opium, fare kanabisi dhe sasira të tjera të lëndëve narkotike sintetike. Për të mos humbur fokusin e kësaj konference, e cila ka një rëndësi të jashtëzakonshme, për vetë faktin se mega operacioni sot lidhet drejt për së drejtë me të ardhmen e fëmijëve tanë, familjeve tona, siç është deklaruar për publikun nga Ministri i Brendshëm muaj shtator, do të shënoj një ridimensionim të luftës kundër fenomeneve që cënojnë shëndetin dhe të ardhmen e fëmijëve tanë. Gjatë këtij mega operacioni janë identifikuar qindra shtetas që nëpërmjet veprimtarisë tyre kriminale tentojnë të infektojnë tempujin e dijes në të gjithë vendin. Dhe për këtë arsye mega operacioni i sotëm është vërtet një goditje e fortë kundër këtij fenomeni.
Në kuadrë të 170 hetimeve proaktive të iniciuara, përgjatë 8 muajorit, janë finalizuar 32 operacione. Gjatë paraditës sotme janë finalizuar dhe rreth 50% e hetimeve të tjera proaktive, me mbështetjen e prokurive të jurisdiksionit përgjithshëm në qarqet Tiranë, Durrës, Elbasan, Korçë, Vlorë, Gjirokastër, Berat, Fier, Lezhë, Shkodër, Dibër dhe Kukës. Inicimi i hetimeve proaktive të përbashkët, përkundrejt autorizimit lëshuar nga prokurorët të çështjeve të gjithë dhëmbë, janë përmbyllur me sukses, duke siguruar prova ligjore dhe duke dokumentuar përfshirjen në aktivitetin kriminal të shpëndarjes dhe të shitjes lëndë narkotike, për një numër të konsideruar shtetas të dyshuar të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Bazuar në aktet procedurale dhe provat të siguruara nga prokuroritë rrethe gjyqësore dhe gjykatat respektive në të gjithë vendin, janë siguruar vendimet e masave të sigurisë. Janë miratuar 296 masa sigurie arrest në burg. Janë miratuar vendime kontrolli për 356 ambiente e banesë. Janë ekzekutuar 214 masa sigurie. Janë arrestuar në kushte flagrance gjatë kontrollit dhe 19 persona të tjerë. Janë shpallur në kërkim 82 persona. Një pjesë e madhe e personave të arrestuar janë pjesë e 23 grupeve kriminale. Gjatë këtij operacioni janë sekuestruar dhe provat materiale si më poshtë: lëndë narkotike, kokainë, heroinë, kanabis sativa. Janë sekuestruar armë zjarre dhe armë të ftohta, janë sekuestruar automjete të ndryshme, telefona celular, vlera monetare të konsiderueshme dhe aksesorë të ndryshëm që shërbejnë për peshimin, paketimin dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Të dhënat më konkrete për provat materiale të mbledhura do të jepen pak më vonë, pasi në të gjithë vendit po vazhdojnë veprimet procedurale për sekuestrimin dhe administrimin e tyre. Drejtoria e përgjithshme e Policisë Shtetit, në bashkëpunim me Prokurinë e Jurisdiksionit të Përgjithshëm në vend dhe Drejtoria për Hetimin e Narkotikëve, në bashkëpunim të ngushtë me 12 drejtoritë vendore të policisë, organizuan planin operacional për ekzekutimin e masave të sigurisë si dhe për vendimet e kontrollit si më poshtë. Ne kemi një tabelë statistikore që i përgjigjet vendimeve të gjykatave dhe prokurive të rrethë gjyqësore përkundrejt vendimeve të prokurorit për ekzekutimin e masave, të cilët më pas po ja vëmë në dispozicion me treguesit real statistikor. Nga ky mega operacion i zhvilluar në shkallë kombëtare, bazuar në numrin e personave të përfshirë në këtë aktivitet kriminal, është bërë mundur goditja dhe shkatrimi 23 grupe kriminale në qytetet Tiranë, Durrës, Korçë, Elbasan dhe Vlorë. Në suksesin e tij mega operacioni, një rol të veçantë merr bashkëpunimi i ngushtë, korrekt dhe profesional me drejtuesit e prokurive të jurisdiksionit përgjithshëm, prokurorëve të çështjeve, me drejtuesit e strukturave hetimore të drejtorive vendore të policisë. Hetimet të tilla tregojnë edhe një herë se kur ka vullnet dhe institucionet ligjzbatuese bashkëpunojnë dhe punojnë së bashku me klim besimi, rezultatet janë gjithmonë në favor të qytetarëve dhe në dëm të krimit. Edhe në këtë mega operacion, ashtu si dhe në operacionet e zhvilluara më parë, vlen të theksohet shkalla e lartë e vështirësisë dhe rrezikshmërisë. Por profesionalizmi dhe ruajtja e sekretit profesional dhe atij policor ishin maksimale. Si drejtori përgjithshëm i policisë, falenderoj drejtuesit vendor të policisë dhe gjithë personelin e struktura policore që morën pjesë në këtë mega operacion për përkushtimin, angazhimin dhe profesionalizmin e treguar. Policia e Shtetit është e përfshirë edhe në hetime të tjera proaktive, bazuar në fenomene kriminale që shqetësojnë shoqërinë shqiptare. Në bashkëpunim me agjencitë ligjzbatuese brenda dhe jashtë vendit dhe prokuroritë respektive, si dhe është drejt finalizimit të mega operacioneve të tjera kombëtare dhe ndërkombëtare për goditur fenomenet kriminale që shfaqen në gjitha fushat. Dua të siguroj qytetarët se Policia e Shtetit vijon punën me përkushtim e angazhim maksimal për të krijuar një ambient më të sigurt për fëmijët tanë dhe për mbarë shoqërinë. Në këtë kuadër, përfitoj nga rasti që të ftoj aleatin ton kryesor, qytetarin,
që të kenë besim dhe të bashkëpunojnë së bashku për të parandaluar dhe goditur palishmërinë, si dhe për të ndëshkuar dhe për të nxjerrë jashtë rradhëve të policisë, cilin do punojnë së policie, që abuzon me detyrën dhe cënon të drejta dhe lirinë themelore të qytetarëve, që korruptohet dhe nuk reagon në kohë për problematikat e adresuara nga qytetarët që kërkojnë zgjidhje nga policia. Edhe një herë ju urojnë zënës në mbarë vëndit, stafet pedagogikë dhe oficeve sigurisë një vit të mbarë shkollon. Falenderoj median për bashkëpunimin dhe për oponensën. Së bashku me qytetarët, juftojmë të bëjmë më të mirën për të ardhmen e fëmijëve tanë, brezit të ri, familjeve tona dhe mbarë shoqërisë. Ju falenderoj.